Interpretuesi lirik i vitit është Armando Lika. Ajde Armando, se e djali ri. Kam pas rastin ta kem një vit student Armando dhe kam qenë shumë i marë për djalin. Zakonisht jam mësuar të këndoj, jo të flas. Ju faleminderit dhe mirëmbrëma. Jam shumë i nderuar, ndihem shumë i nderuar. Faleminderit Akademisë Kult. Emocion që nuk di ta përshkruaj me fjalë. Zakonisht flas shumë, por këtu që ka shumë vështirë për të fol. Jam i nderuar edhe diçka të veçantë, ndoshta sepse ish profesori me kantos në Akademinë e Arteve, tenori Kasiro Tusha, ma dhuron këtë çmim. Dhe gjithashtu, shoku im i klasës, tenori i mrekullueshëm Armando Kllogjeri. Ju faleminderit. Faleminderit. Mbas këtij çmimi, mbas këtij kulti, është janë shumë njerëz, janë shumë dashamirës, miq të zemrës, sigurisht dhe familjar, që më kanë mbështetur për të qenë ky që jam unë sot këtu para jush, që më kanë shkruar, siç duket, fatin për të qenë në këtë skenë. Dhe jo vetëm për të kënduar, por edhe për të vlerësuar. Faleminderit shumë miq, faleminderit ky teatër operës dhe baletit, me gjithë kolegët e mi pa përjashtim. Në mënyrë të veçantë një koncert maestër që më shoqëron gjatë gjithë kohës dhe është krau im i djathtë, Ingrid Polizo, faleminderit. Faleminderit dhe familjes time që kam patur gjithmonë një korrajo dhe një mbushje zemre dhe trupi me gjithçka. Ju faleminderit shumë.